Ah, mi fine. Qërë një më ka dalë, grua, se i kishë një kej katunë të jakë putë rrëmën. E, a disa kemë, 3.000 euro i kemë, pa pagu, e po më jemë arë me di që shpia jeme. Edhe, bënë shka dush ma se le me putën, pa di friza që shi kemë për jatë kejtë aprishën, shkova unë. Hajë, të dohë. Hajë, Një qatë është t'i kishka ma hokë këne, shrinë qatë. Vaj, zatë t'i shpisë! Vaj, vaj! Një dita. Fa gruja paska vërë në unë. Na jemi prej kje këtë zonë, do të shqeqojmë orën sa kemi haqë rrimë. Po, sa keni shpenzu rrimë edhe i na dalë teren me këpucë e valoj, që të na kanë pru shpirë të në pasha zëve, të na për roga për bënujë. Zonë, lutem, ku e keni burin? Nuk o këto. Në ka buri këtu? Jo. Zoni, kemi 4.440 kilovat. Ja, këta një gjena një mi, hajtë iske. Mëse nuk e pas ke burin këtu, një mi kilovat për t'i ekëm. Shko që i qëvë t'i uren? Jo, kolik, shko t'i shi qëvë uren se qëmë po himana me... Zoni, lutëm, e a apë një kapokim. Hajtë në momen. Zoni. Jo, jo, që une po shkoj... Une po një... Hajtë një kofë. Jo, që kjo kolega kësirë në pi kofë. Për gjithë min, Zoni. Nuk janë këto. Sa fëmija këto. Hajtë se pashke pekshirua, zonë, hajtë e ljumë të hajtë. Ja, ja, zonë e rënë me mua, se une... Me ty? Po, hajtë me tekshirua, vërën. Po, hajtë një mirë, që shënë. Një mirë, ty. Bukurën që ke këto, a? Jo. Hej, këtë për t'i hjeki, për t'i shlujk. Po, a? Ka problemas. Ki numër telefonit? Ja?